Duhet të bazohesh diku për të bërë dikush në jetë. Nuk ke zgjedhje dhe kushte për të bërë si ata? Universiteti Kristal u jep fund dilemave tuaja, me tre kampuse universitare në Tiranë, Fier dhe Korç. Me një staf profesional dhe të përkushtuar, me diploma të nivelit të parë, të dytë dhe master në 14 tek. Me mundësi pafund zhvillimi, edukim cilësor dhe kushte perëndimore. E akredituar nga Ministria e Arsimit dhe Shkencave, tek ne bëhesh dikush. Universiteti Kristal, kristalizo të ardhmen.